Delegacioni i Kosovës është njësur për në shtetet e bashkuarat Amerikës ku më 4 shtator do të zhvilloj një takim me palën sërbe në shtëpinë e bardhë. Në këtë takim ka gjasë që të jeti pranishëm edhe presidenti Amerikan Donald Trump zyrtarisht është njëftuar se në këtë takim do të nëshkruhen tri marveshje ekonomike. Marveshja do tjetë normalizimi i mardhënjëve, pacja dhe stabiliteti. Nuk do të ketë prekje të kufive, do tjenë kufi të hapur. Kjo do tjetë shansa e fundit për Sërbin dhe Kosovën që të tregohen të gachme dhe të nëshkruajnë këtë marveshje. Sot se Kosova nuk ka arsye që të mos në shkruaj këtë marveshje. Kosova parimisht pajtojt me këtë marveshje sepse nuk ka azjo të keqe për Kosovën dhe s'mun të ketë. Serbia nëse e lëshon këtë shansë e hum shansin të bisedoj me Kosovën. Kosova dhe Serbia do të takojnë më 4 shtator në Washington. Pas anullimit të takimit të 27 qërëshorit ndërsa një takim tjetër ndërmjet të dyja paleve, do të mbat me njëherë pas 3 ditësh në Bruxelles.